Të ndëruar miq, u rikthyem në studio për të vazhduar rrjedhën e programit me bisedën në studio. Të flasim për librin Kosova në mesjet, shekullin 11 dhe deri në shekullin e 15 me autor profesorin historianin Bedri Muhadri, të cilin tashmë kemi në studio dhe i urojmë mirëseardhje. Faleminderit, mirë se gjeta. Zotri Muhadri, keni bërë një hulumtim për Kosovën në mesjet, e cila po besoj që ka për objekt studimi segmente të ndryshme të asaj periudhe. Po. Ashtu, pra libri trajton segmente të ndryshme të periudhës në fjalë, pra të periudhës së mesjetës, shekullin 11-15, në segmente të veta historike, politike, religjioze dhe ekonomike dhe demografike apo etnike. Këto janë në sferat të cilat libri përfshin ky libër. Dhe për gjitha këto përbesoj që jeni konsultuar me burime të ndryshme? Po. Rëndom, çdo libër mbështetet në burime të kohës, të cilës janë të provenienceve të ndryshme, të malin bërime latine, bërime bizantine, bërime slave, pashtu kemi bukur mirë, kemi edhe bërime shqiptare, si që është memoria Gjën Muzakës, Marin Baleti, Historia Jetës dhe Veprës e Skënderbeut, Frank Bardhi, dhe Mitër Prango kemi një vepër për Skënderbeun, pra jenë bërime të kohës dhe të gjitha të bërime jenë të inkorporuar së bashku me literaturën e duar historike për të trajtu që është për të cilët u thalë. Dhe këtë libër dhe gjitha këtë tema e keni trajtuar në sa kapituj? Jenë në 7 kapituj. 7 kapituj. Unë gjatë kohës kisha mundësi që ta shfletoj librin dhe informatat që kisha para prakisht që mi keni dërguar ju i pash disa prej kapitujve, tek të cilët do doja që të ndalesha tek disa prej të cilëve, sepse pasaj nuk është interesant si kur flasim për gjithë. Do ndalesha fillimisht për popullsinë arbore në Kosovë gjatë shekullit të 11 deri në shekullin e 15. Po. Është fjala popullsinë arbore në Kosovë. Kosova si territor historik para mesjetës ishte territor i njohur në kuptimin politik etnik Dardani, të cilën ishin pjesë e Konfederatës së Madhe Ilire. Dhe esenca e trajtimit të popullatës në kuptimin demografik është që të trajtohet autoktonia e popullatës Ilirë arbërore në Kosovë, e cila dëshmohet përmes dokumentëve të themit kohës, kur themi për të sqaruar çështën demografike në mesjet, duhet të pranuar që dokumentacioni nuk na mundson të jemi atë shumë me precizitet, mirë po esenca është se trajtimi të cilën është trajtuar në këtë libër është se demistifikon historiografin slavë, disa autorë, shumë autorë, se jo disa, të cilët pretendojnë që popullata Kosovës para ardhjes osmane nuk ishte popullat autoktone arbrore, apo themi në një masë shumë të vogël ishte prezente, si që ata pretendojnë, mirë po dokumentacioni i kohës, posta që është ai osman, i përvjencës osmanët dëshmojnë që popullata Kosovës ishte prezence dhe ishte në të gjithë territorin e Kosovës dhe këtë dëshmojnë për mes dëftirët të Sanxhakut, të Dugagjinit, të Shkodrës, të Prizrenit, ku në mesin e shumë emrave këtu që gjinde në këto borimë osmanë apo në dokumentet të regjistrimit total që është borë popullësis, flitet për numër të madhë të emrave me përkatësi etnike, po me prapashtesa slave, si që është për shemëll, fjalla për Nikaç, apo Milotic, emrat të cilët janë transformu në kuë si pasoj pushtimit të ishte një pushtim bukur, ishte një pushtim asa ishte i përëndëris, i mbretëri serbe. Po edhe dokumentacioni slav, kur fjalla për akderatët, të rëndom, këto janë akderatët, apo në dokumentet të cilë lëshuar për manastiret në Kosovë, sa kërështë e lëshuar nga mbretërit sërbë të asaj kohë, edhe këto është një prezencë e antroponomisë, apo kemi një numër të caktuar të emrave, po edhe në basë të këto e në kuptimin kanë mangësi se nuk kanë një regjistrim total të popullësisë, por një numër i konsideru shumë individve të cilën për aqitin në këto dokumentacione, e për të cilën edhe këto flitet për emra karakteristik etnik arbror, këto dëshmonë edhe studius, po thejmi, si ndërmatë zëshmë të kësoj, të historiografisme se të arsë që është Kostadin Jereqiku, që është historiani cili të malë është marë shumë me historinë sirbe, konstaton që një numëri caktur i emrëve të cilët dole në këto kryse bula, jenë etnik arbror, si që është Gjoni, Dimitri, Përgroni, të cilët dole në rafshën e Dugagjinit kemi numërt me të theksuar të elementeve arbror, kuptimin e dokumentacionet, për ndryshe kemi një popullat autoktone në Kosovë arbrore, para rendës e Ilire.
Ndërkohë keni trajtuar edhe një temë tjetër, profesor. Keni në kapitullin e dytë Kosova në rrjedhat historike nga shekulli 11 deri në vitet e 70-ta të shekullit të 14, pra qesni aspekte historike të pushtimeve që janë bërë në Po, është e vërtet që do vanë në tukër fillu nga shekullin 11 deri në vitet 70 të shekullit 14 është një periud në për të cilën Kosova, teritori i Kosovës, do vanë është në gjendë në sundimin e sunduzve të huaj dhe ditë të sundusit bulgar, i cilën ratë parë ishtë në fillim të shekullit 10 ishtë, fund të shekullit 10 ishtë në kadrë të sundimit të mbretërisë bulgarën. Pastaj dukur filluar nga fillimi i shekullit 13, gjithsesi nga vitit 1215, kemi shtrirën e sundimit slav, gjithsesi dinastisë e Manjetëve. Kjo periudhë e dinastisë e Manjetëve ka ekzistuar deri në vitin 1370, periudhë e cila nuk është në kontinuitet në Kosovë në kadër të sunduzve të Nemanjetëve, sepse kemi edhe sundimin Bizantin, po dhe ndërkohë kemi rikthimin e perëndërisë bulgare, siç është për vitin 1230, 1234, 1280, 1294, ishte një rikthim i sunduzve të perëndërisë bulgare, po ato të themi që ardhja pushtuesve të slave në fillimin e shekullit 13 nga vitin 1215, dokumentacionet e kohës slave, siç janë biografia Shën Savës për Stefan Nemanin, mbretin Stefan Nemanja, aty flitet që duke të përtuar nga pjesa jugore, thot që është marë qytetet greke, Prizreni, Lipjani, jenë disa krahina, si që është Patkova, Drashkovina, që jeton pjesës e Drenicës, e të cilët i cilësojnë si toka greke. Që do të thotë? Që para se marë tokat më sundusit slavë, këto toka nuk ishte popullat slave, apo nuk ishte pjesë e shtrirës e fillimit të shtrirës e dinastisë e Nemanjitëve, kur ditë se dinastia Nemanjitëve, bazën e vete ka në Rashë, në Novi Pazar, dhe janë këto specifikat të ndryshme, po duhet të thënë se gjatë kësaj periudhe ka pasur edhe rezistencë nga ana popullatës autoktone ndaj pushtuesve tuaj. Profesor, kemi edhe shumë tema për diskutuar, do të mundohemi që të ndalemi tek dy apo tri të tjera të cilat na kanë mbetë për shkak të kohës televizive. Na intereson shumë të dimë për Kosovën në Principatën e Gjon Kastriotit dhe shtetit të Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Po, dihet se familja Kastriot është ndër familjet më të fuqishme të asaj kohe në arealin e Gjergj Arbëror. Kjo filli me Gjon Kastriotin, baba i Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Gjon Kastrioti kishtë arritur që ta kryonte një principat në fillim, e cila përfshin të Krujën dhe pjesën verjore të Arbërisë. Gjon Kastrioti fuqizohet fuqizimin e vetë të madhe ka në vitet 1420, i cili dëshmuhet për mes dokumentacionve, i cili ka një marveshje me Ragozanët, e cilët siguruhet trektia të të prej nga Shufadaj dire në Prizren. Që do të thotë? Që në këtë ku, kadrët e principatës e Gjon Kastriotit që në kuptimin administrativ gjinde edhe qyteti i Prizrenit. Gjon Kastriotit, si që dihet, familja Kastriotve vazhdon me personalitetin e vetë të madhë historiko se kryvlirën e historisë në komtarë me Gjergj Kastriotin Skënderbeut, i cili në rrugtimet e veta historike të nga vitin 1443 dhe në vitin 1468, do mëzdo edhe pjesa e Kosovës ishte objektiv i qasive të veta në formimin e vetë të shtetit e vetë, i cili kulmon me shtetin e shqiptar, e si për vetë faktit që Skënderbeu ishte prezencë në betejën e dytë Kosovës, do të thotë në rrjedhat historike, Skënderbeu ishte kuptimin ato kërngritjet apo levizet e të cilat përkasin për një qlirim, ndaj perëndërisë osmane, ishte prezent. Edhe në këtë kontest, në luftë kundër perëndërisë osmane, Skënderbeu e gjem të në betejën e Fushë-Kosovës, në betejën e dytë, por qëka është me rëndësishme për Kastriotët, është në këtë kohë që në vitit 1447 ishte në luftë edhe me Venedikun për një qështje të qytetit të Dejës, edhe ishte shpallë luftë Venedikut edhe në luftimet të veta i kishtë arritur sukseset të madhë nga qytetit Tivarit, Kotorit, nga Malësia e Tuzit, të cilë kishtë pas sukseset në dëpërtimet të veta, që do të thotë që edhe pjesa verjore Arbërisë, gadët sëllësin Kosova, në rrjedhat të veta historike gërshëtohet me Principatën e Kastriotit.
Dhe gjitha këto po besoj që ata që do ta kenë librin tuaj do të kenë mundësi që të lexojnë dhe të mësojnë shumë më shumë nga këto që po thot profesori, pasi që kjo është një përmbledhje e shkurtër e një kapitulli që përfshin fakte të ndryshme historike sa i përket kësaj periudhe. Dhe për fund do të flasim edhe për ndoshta vendosjen e pushtimit osman në Kosovë, sepse kemi 7 kapituj, është e pamundur të flasim për gjithë. Janë në tri faza. Po. Tri faza, në kuptimin historiografik ose si departim i mirë, do të thonë departim efektiv i Perëndrisë Osmane, llogaritet pas vitit 1389, gjithsesi me betejën e Kosovës, e cila betejë epilogi i kësaj betejë është fitoria e Perëndrisë Osmane ndaj popujve ballkanik të cilën bënë rezistencë dhe nga ajo kohë themi që fillojnë departimet e para të administrimit, kuptimin e sundimit të Kosovës nga Perëndria Osmane, qendra e parë, domethënë, për së cilës edhe ka rrjedh, domethënë, është kon baza e parë ushtarake administrative për Perëndrisë Osmane në Ballkan, themi, ishte Shkupi, i cili në vitin 1892 vetëm se kemi një do të themi një administratë dhe një ushtri të madhe në Shkup dhe prej atyre ka rrjedh pushtimi osman në vizet të Kosovës, i cili pushtim ose administrim nga ona Perëndrisë Osmane, se në rrëdhë parë vije pushtimi, pastaj administrimi. Administrimi do të thotë kadër në Kosovë është për cilë edhe një performe, në fillim Perëndria Osmane ka zëtru vetëm caqët rëndësishme të Kosovës, gjithësisht kalat ose qytetet të rëndësishme, që ka pas edhe administratën e vetë Osmane, zakonisht kuptimi gjysësor dhe ushtarak, ka qenë prezent që në vitit 1400, ka qenë prezent në Kosovë, po pushtimi definitiv, dije që është bënë në vitin 1456, mirët si qyteti fundit i cili është pushtu nga Osmanet, është marë totalisht nga Osmanet, se dije dhe një ko, Kosova administrojë në këtë ko nga themi thamë që dhe nga kastriotet, por kemi edhe Vuk Brankovicin i cili ishte në pjesën Prishtinë, kishte një pjesë të territorit të Kosovës, edhe Kosova është pushtuar në vitin definitivisht nga Osmanët vitin 1456, në këtë kohë ishte në kuptimin e vazalitetit kadrit Perëndrisë Osmane. Profesorin falenderoj shumë për kohën dhe për gjitha këto informacione që ndatë me ne, po uroj që të shihemi edhe herave të tjera dhe ky libër të jap kontributin të cilin keni synuar. Faleminderit, ju përshëndes për mundësinë e dhënë. Në rastin e prezantimit të librit. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.